pak çastën par, ju ndoqët të Edi Ramën në Berat. Por unë jam këtu që të kujtoj të gjithë qytetarëve, mos harrojnë kur, që 4 vjetë më parë, po në Berat, qarkun e Beratit, ishte po ky Edi Rama, i cili kryente ditën për diell një krim kushtetus të pat gjuar kur më parë Shqipëri. Atë që i kërkon të policisë të braktiste ligjin, të braktiste detyrën, e të kthejë një polici politike që bënde vota për partinë socialiste. Po e rikujtoj njëherë duke parë në video këtë turp të konsumuar 4 vite më parë nga Edi Rama, po në Berat, dhe që është një krim shumë i shumtuar kushtetus. Ju lutëm diqni videon për ta pasur më të freskët në memorien tuaj. I bëj thirrje të gjithë punonjësve të policisë shtetit të përkushtohen për të marrë sa më shumë vota për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Edi Rama, si që ishe shikoni, ka pasur kanë në mëndje vetëm njerës punojnës shtetit të cilët janë thjesht dhe vetëm ushtar të rilindjes. Për këta arsye, Edi Rama në përkëmbi dhe shkatroj e prishi edhe një ligjë që u miratua vitën parë për vetingun në polici. Dhe këtë ligjë cili u hartua atere me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar, e ku ne si forcë politike dhamë mbështetjen tonë, mënyrë që ta pastronim kokën e policisë nga inkriminime me trafiqe, me korrupsion, me mbështetjen e parave të pista dhe me gjithë veprimtarive tjera ilegale e kriminale, u katandis dhe u shndrua një copë rreck, sepse u ndryshua totalisht. Ju hoqën të gjitha nenet e përkatëse, i gjithë vetingu në vënd të krye nga një trupe pavarur i policisë, u krye nga thjesht nga pot njëtë njërës, që në mënyrë selektive donin të largonin njerëzit e ndershëm, punojnës të policisë që zbatojnë ligjin dhe për t'i këthyre ata në një polici politike. Ky është një aktet më të rënda që mund të ndodhte. Degradimi këti ligji ishte kryerje e shantajit edhe mbi policin më thjesht, duke i kërkuar ati edhe faturat e laçit të banesës ndërtuar 27 vjet për para. Të atyre shumë banesave të varfra, të shumë policëve që vinë nga familjet thjeshta, të ndërtuara me solidaritetin e vëllezërve, kushërive të gjithë bashkë për të siguruar mbijetesën mbarimin e tyre. E këta mira policë të mbahen në shantazh, e kokat e policisë të përfshira në krim, në trafiqe, në korrupsion, në drogë e gjithçka, kalojnë lehtësisht vetingun, që ofshin dhe këta ish oficerë të sigurimit shtetit. Ky veting është nul, është zero. Opozita, mbas fitores 25 prillit, do të anulloj këtë ligjë vetingut, do të shfuqizoj, do të zhduk një ligjë të tilë të poshtër të shumtuar, i cili është një ligjë kërkon vetëm e vetëm transformin e policisë një polici politike, ushtarët e diramës dhe jo ushtarët ligjit, apo ushtarët të qytetarit thjesht, që ti shërbej ati për qëndruar pranë, për ti dhënë siguri, për ti treguar që ligji është në krahun e qytetarit dhe jo në krahun e trafikantit, horrit dhe kriminelit. Prandaj do të anullojmë këtë ligj dhe do të bëjmë një ligj i cili do të kërkojë një pastërti të jashtëzakonshme, qelibar për të gjithë karrierat e policisë, sepse populli me drejtë thotë që peshku qelbet nga koka. E nuk do të lejoj kur që të njerëz të inkriminuar të vazhdojnë qeverisë policisë në shtetit. Pa tjetër do të bëjt zero edhe këtë pseudoveting që u dha alibi këtyre maskarejve. Dhe të ata do t'i nështrojnë nga e para një vetingu, po të bërë nga një trupe pa anshme, jo ata që i bëjnë veting vetës tyre. Ky anullimi i këti ligji është një mesazh i qartë, që policia e shtetit do t'i shërbej vetëm ligjit, dhe do t'i shërbej edhe në kontrolën e pastërtisë dhe rregullit të tyre, pra në plotësimin e rregullave, aty legjislacioni i cili është, po cili nuk zbatohet qëllimisht. Të gjitha instrumentat janë, dhe policia s'ka nevojë për instrumenta shantazhi, ka nevojë vetëm për zbatimin e ligjit, e kjo është në sytë të gjithë qytetarëve në mënyrë të përditshme. Ata e kanë shumë qartë se kush zbaton ligjin
e kush bën presion politik. Kush zbaton ligjin e kush i hap derën trafikantëve. Kush zbaton ligjin e kush janë ata krerë policie, komisarë policie që mbyllin syt përpara qindra hektarëve të mbjell me kanabis. Ta ati që zbaton ligjin, apo ati që nuk i shikon kriminelet që lëvizin mes Tiranës, e që lajnë e sapet mes sheshit, e ndërko që krerët e policis hanë e pinë në për restorante. Pra anullimi i këti ligji është në shërbim të qytetarve, sepse si i tilë si qishtë dhe në mënyrën si që ndodhi, u këthuje në një alibi të gjithë kriminalizimit të kokës të policis shtetit, e cila u këthuje është këthuje në këtë mënyrë në një mash të fliqur në duart e Diramës. Ky mesazh që na vjen në 4 vjet bar është që s'duhet pasur asnjë iluzion dhe asnjë hezitim për të ndërmarrë të gjitha ato veprime që opozita do t'i marrë në mënyrë të menjëhershme për të kthyer përfundimisht policinë e shtetit në një polici mike të qytetarit dhe armike e betuar e kundravajtësve, e kriminalëve dhe trafikantëve për të kthyer Shqipërinë në normalitet e për t'i bërë shqiptarët që të ndjehen vërtet në shtëpinë e tyre e të mos ndihen të huaj në shtëpinë e tyre për shkak se kriminalët kanë rrëmbyer shtetin dhe policinë. Ndaj anullimi i menjëhershëm i këtij ligji do të ishte një mesazh i drejtpërdrejtë në këtë drejtim. U falenderoj të gjithëve.